Unë faktu, në fakt të gjitha këto i kam përshkruar dhe ke libri lindur së prapti, pa marësi po se nuk është libër, pa se nuk është libër autobiografik, është mm. më tepër që i shkon romanit, por, por uh, është një, kjo foto është shumë e dashë, për mua këtu jemi me fëmijet e palatit. Palati 155 e rruga ka vajzë, për balë kemi pasur rrugën e ambasadave, të cilën e fëmijet mm -hmm. i shikonim të gjitha ta fëmijet që që eshin të muaj dhe që na ndalonin, i shikonin me dylbi. Si Madi, unë kam përshkruar një piesa atje që është edhe tragikomike, që ua sa robat bukëra kanë, ua edhe kapset i kanë gjyra në gjyra, <laughs> ndërsa ne i kemi ato që i, i, me kapset që na kishe dalë po. boja, edhe në njerë, ato ishin uh, dru, po si gri, këshu që, që i dite boja, kalbi. Por që në, po kalbi edhe robat bojeshin edhe pismë po, ato vërtet. Këtu jetë me prindri. Kemi kalu një fëmiri, mund të them shumë bukur, pa se ajo kohë kishtë e kufizimet e, vo, e veta, ati jemi të klasa, motra po fute në klasë parë, unë isha më mm -hmm. e vogën, mirë po unë duhet pa tjetë që ta shëqëroja, mm -hmm. edhe kër e shoha të foto, më përqenë shumë, duke si foto filmi, përqenë prinderit, kanë darë shumë bukur, unë e më shtetur të barku i mami, tu jam adoleshente, qikësi qunë ishte momenti që doja të njëja më shumë si qunë. është ajo si vetë mbrojtje që unë jam e shkatët, mund për të luaj me quna, si kur ajo refuzimi për të rritur shpejt. Edhe këtu jemi me gjyshe nga nga e babit. Ajo që më thosht e ke lindur anapo, dhe. Edhe ti nga që lindur së prafi. Po, lindur së prafi, thosht e gjyshe nga nga mamit nga korqa. Dhe pra ndaja shu fillon edhe romani. Ke lindur po. anapo, Ke lindur së prafi.